Tani po dalën e lën faleminderit. Bënja bajat njerës edhe ikëm. Dhe ja lidhën zhivën, hajde. Lidhja. Hajde ja lidhën zhivën. Like, share, ketë. Po ju ka këni lidhë këtë burat. Malsore, stash snajperista ti kam këtu. Like, share, ketë. Mama, ile, so më të një një shakë. O ti? 282 vetë, like, bo. E u qa përë, so më të një një shakë. 20 vjetë jenë që të 309 vjetë në live i kam qëta është malësure. O, mashallah. Kallë dhe në sëllë. O, shuja, bobë, si shuji. Në kallë të kje kështu, sa e mirë që aja piktura. Monako, malësure. Se ja po do me që ti në Monako, Monako. Monako, Monako jëmë. Gjuni, mërë, gjuni, hajte. Gjuni! A po bëjt mirë në brenda se unë e rallë po taj? Super, dhe maj malësure po bëjt. Mirë. Po atë që ke Monako nëse pas në apalë? Monako është... Përbol 7 e kolqit malësure. Aha. Ku? Ku të kaj, ku të? A dhe morë nesër. A dhe morë nesër? Jo, se nëse ka me dojt. Me hunger hamburger dikon. O ndjene. Nive në kapil në rica. Ani i shola shtu e tapet. Mu ko më mpjell nesër anë i pitbull. Mu nesër ko më mpjell në pitbull. Ska më shmuj me donë. A të të paske ku me donë. Si karo kërgëzojnë a me ju me mu. Një kipit bukë. Mirë është. A i kipit bukë. Moshkët më të qërë. E si këtë me pjellë pitbullë e të kure paske moshkët? E, kam një tjetër, dy kam, një femë një moshkët. Aja, e një pitbullë të vëgjën. Ka dhej? Që, aja, e një pitbullë të vëgjën. Dy pitbullë a jepi. O, pa pjellë, në rejo është të pykëta. Rujënë më së shëtë. Së të pjellë në lojfin. O, tre, që po banë? Sa, po përshë i është rrimi me mushtu. A i marak në që isha o të rrimi. Qa jo djeli të dojë së tem? Edhe në marak në të ujem, po s'pikuar. Rritë se ta plëkën lojë me të fa. Por që ata po i ki? Gjuja shi.